Keni haruar fjalkalimin e llogarisë tuaj në e-Albania? Nuk kujtoni as përgjigjen e pyetjes së sigurisë? Mos u shqetësoni. Tani ju mund ta rivendosni vetë fjalkalimin e ri pa që nevoja të dërgoni email tek e-Albania. Klikoni hyr. Zgjidhni keni haruar fjalkalimin tuaj, plotësoni numrin personal të kartës tuaj të identitetit. Nëse nuk ju kujtohet përgjigja e pyetjes së sigurisë, klikoni keni haruar pyetjen e sigurisë, plotësoni numrin e telefonit dhe adresën e emailit me të cilat jeni regjistruar në portal për të verifikuar identitetin tuaj. Fjalkalimi i ri do t'ju vinë email ose me mesazh sipas të dhënave të sakta që do të plotësoni. Nëse nuk kujtoni asnjë nga dy mënyrat e kontaktit, kontaktoni helpdesk@ealbania.al për të marrë fjalkalimin e ri. Me e-Albania, e nesërmja do tjetë më e lehtë.